Një profesion i rral mund të quhe tashmë edhe aji i qobanit. Kjo për faktin se janë të pakët ata që e preferojnë dhe e bëjnë këtë punë në ditet e sotme. Por Angelin Lumaj është një nga ata të, të pakët që vjojnë të kujdesen për bagëtit. Angelini, i cili e tonë në fshatin shtoj i vjetër, në tregon se ka që në moshën 13 vjeqare që punon si i qoban. Unë ka kohë shumë se pe moshën 13 vjeqë një marrë me të, që së dalë pe i ty në kur. Po so, sot jam 50 vjetë që dhe që është të rëmë në vjetë që më mastu një. Vështirësit për të kujdesur për bëgëtit nuk mungojnë, edhe pse në kujdesin e tyre, në ndim, i vjen edhe bashkëshortja ti. A shumë e shtirë se dhe kur të ka mërën me qira, edhe kur s'ke, kur kur ka i lëshën atër, ashtë që asht, i asht, hisë me e fështirë. Duke qënë se është një pun që kërkon kohë, por edhe mundë. Angelini të regon se fëmijet e ti nuk kanë dëshirë të kujdesen për bagëtit. Jo, se kanë me dëshirë, kanë pas dhe që kanë banë 16 vjetë që ka nikë. Mësë që banë 16 vjetë që e mëra, pa shokve e lanë atë punë të ashtë mërë me gjëvetë. Me një tufë prej njëzet dhish dhe tre lop të gjithë prodhimin që merë prej tyre, Angelini e trekton në bagjo. Një zetë dhi me trilu, në bagë, në bagë, që të gjenë e mërë në më fogonit e porta, edhe aty, s'kem nëvoj më marrë me ta veqe, mjëlim, me që ishim në rrugë aty, gjenë e mërë e shkojnë punë vetë. Të kujdesështë për bagëtit është një punë e vështirë, por që për Angelinin nga Shkodra, apo edhe për shumë personat e tjerë që akoma e praktikojnë këtë punë, usilë të ardhura, me të cilat mund të mbajnë familjet e tyre.